Sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken ka konfirmuar se në takimin e ministrave të punve të jashtme të vendeve antare të NATO-s në Bruxelles të Belgjikës, një vëmendje veçantë pritet i kushtohet edhe rrjedhës së ngjarjeve të fundit në Ballkanin Perëndimor, e ngjeshur nga tensionet, sidomos mes Kosovës dhe Serbisë. Në një konferencë të përbashkët për shtyp me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, kryediplomati amerikan ka thënë se NATO-ja është më e rëndësishme se kur më parë, posaçërisht mes krizave globale, ndërsa ka shtuar se do të kenë shumë punë gjatë këtyre ditve, posaçërisht për sa i përket sigurisë në Ballkan. Shefi NATO-s nga ana tjetër ka theksuar se është parë dhunë serioze në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe, duke ju referuar sulmit terrorist në banjës të Zveçanit, ndërsa ka shtuar se do të ekzaminohet edhe arritja qëndrueshme e trupave paqëruajtëse në kuadër të KFOR-it, përkundër rritjes së numrit të kontingjentit të misionit prej 1000 trupash. Situata e rënduar e sigurisë në Ballkanin Perëndimor në ndritjen e kërcënimeve ruse dhe rrjedha e tensionuar dhe marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të jenë ndër temat kryesore të takimit të ministrave të punëve të jashtme të vendeve anëtare të NATO-s në kryeqendrën politike të bashkësisë organizuar perëndimore. Krerët e diplomacive të 31 shteteve anëtare të NATO-s do të shqyrtojnë mënyrën se si të zgjidhin krizën gjithnjë më të mpret në veriun e Kosovës, të banuar me shumicë serb etnik dhe t'i japet rrugë procesit të normalizimit të marrëdhënieve, pa përjashtuar diskutimet mbi agresionin rus kundër Ukrainës dhe konfliktin midis Izraelit dhe Palestinës në lindjen e mesme.